Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama Shkupi ka folur për mos konfirmimin e takimit nga ana e kryeministrit Albin Kurti dhe ka thënë se mbas e Kurti s'ka haruar që në bazë të kanunit nuk i mbyllet dera as armikut. Për këtë deklaratë Ramës ka reaguar deputeti i lëvizjes së vetvendosje Ardian Gola. Ai ka thënë se është e vërtetë që kanuni kërkon të hapet dera dhe asmit, por Gola shtoi se kanuni dënon në rënd edhe prerjen në besë është e vërtet që kanuni kërkon të jape dera dhe asmit nëse të vje në shtëpi, veç kanuni e dënon rënd premjen bes, me siguri Rama ka në një interpretim të veçan të real politik të kanunit, ka shkruar gola. Gjatë vizitës e ti në Macedonin e Veriut, Kryeministri ministri e di Rama, është shprehur se popunohet që samiti Berninit të shënoj rezultate konkrete dhe se nuk e ka shpalur vdekin e Open Balkan. A i tha se Open Balkan ka sill vetëm të mira, se një herë të tjera po të kthej pas do të ribënte, teksa dhe ka theksuar mëtej se kush nuk ka marrë pies në atë iniciativë, ka bërë gabim për vetën e vetë.